Shikues ndëruar të televizionit Boyn, përshëndetje, mirë se takohemi së bashku. Është koha që t'ju informojmë sa më shumë për sektorin e bujqësisë, ku është valja më e madhe e punës tani, ku dim që shumë familje në Malsi pikrisht merren me këtë profesion. Kështu që kem kënaqësi që sot në këtë ditë të ngrohtë, në valën më të madhe të punës, krahas lodhjeve, angazhimeve dhe të gjitha obligimeve që kërkon ky sektor, që të mirëpritena nga Emir Palaj për të njoftuar më shumë se si po qëndron në situatë. Emir, përshëndetje, faleminderit që siç biseduam edhe në telefon, është angazhim i madh i cili kërkon orë të tëra punë dhe angazhim, dhe kështu që ta njoftosh peksa cilat janë ato sektore të cilat kultivime të cilat ju i keni kultivuar për këtë sezonin e verës. Po na si të shini edhe ju këtu, kemi patate, chipsi, si kemi thënë për fabrikën që është hapë. Kemi edhe disa pjepna, kam në sera dhe kastraveca po trangu i si thone. Si mjetë si që dini e lujë vetë ka kërë një temperaturë shumë... Jo stabile, një ditë ftof, një ditë shumë të zetë, e leken dhe pa shumë probleme. Si të mos me stërpikje, kena bon shumë stërpikje dhe nuk e muj mi mbroj, si të mos patatet. Besoj që shumicës deri, me thonë edhe 80% masi, besoj që i kanë marruan kuhën e dur që ajo është dash me kënë matë minë në kohë për me zhvillua patatën dhe me bëha të manë normale. Shku që si mjetë prolimi ka kanë shumë i dopë, dhe më dhonë, bela një përsindje shumë e vogël që ka pas pati, si dikun që ka kap, dikun s'ka kap, por unë për veti si mjetë e kom pas prolimin ma keq asi herën se di se kom pas se qaj përket patatët. Shini dhe ju pjepni që pjepni, ala s'ka njës mu tukë, mënuna me maj, për barabar e shef se vetë shka njës me prish i farë vrujet, i farë ka orë kjo temperaturë dhe para 3-4 disë, i thotë me akën fëtopë, sot qyre 37-38 se disë sa ka lanë sëtë, shumë në zetë. Veshtisina, nuk thëmë, tregu si mjetë është i mirë dhe shumë i mirë, me thëmë. Si do mësë patate, unë se pa e metë, se ka pas kjo qmim, pe që di vetë që a mërë me bujësi, dhe më thonë kush ka, ku i ka le patate, ose kërtola, se besoj se i ka pas kjo qmim deri sot, edhe ma minë se kush, ku i ka le. Po unë për mua, vetë deri sot me patate, jam në orë zero, se zero me genë, kishe me genë. Se që ka me genë tash me këtë qipsi, me zisë edhe këtë e ka pa shep, po munohem me pajna, po se di se sa ka i ka lënë shumë të vogla, sa ka me arritë me i rritë ma, a ka me vazhdoa ma. Atër, do të thotë, sa patate keni kultivuar dhe janë dy lloje, apo? Do të thotë ajo që është për chips dhe kjo tjetra që është në treg për... Po, për shqitje. Kam rrëth 7 ditari, kam pas për chips i kam hala, ato si kam nëzirë hala. Edhe janë 3 ditari kam pas për treg, për shqitje. Tregu di kem hek, po nuk ka pas problem. Unë për veti s'kam pas problem. Edhe janë shumë që s'kam pas. Kur janë dëgatshme këto për chips? Për qips, unë menoj se për 10 ditë. Këto të mijat për 10 ditë. Besoj që jelë gjithë kujna, se nuk ka me muj me durua, se nuk ka ma se, na i thëjmë loze, asë i me thënë nuk ka ma gjelbrim që me muj me majna, e temperaturat janë shumë nëllë, ashtu që i ka mu dash me eksa, du që i ka rritë, duhet me eks për 10 ditë. Dhe si duke në to? Nuk e di i derë tash, nuk jam forti knaqëm. Lillë, si thëjmë në, ka lillë bolë, po rritin nuk e ka bo normalis. Nuk është dherë të unë, po atë ka në kese bojnë qdo kolekte mi që i punojnë me bujësi që i rrime ta, njajtin probleme kanë si unë dheri sot, se ta shaka me vazhdoa mate i me rritë, se mërdër edhe janë kallë temperaturat shumë të ullëta, si të mos nata ka kanë edhe fëtovë disa ditë, bella dhe i ka pëngua, po ta shëshojmë të temperaturat zeta, bella nështë të banë ma mirë i fia, po rritë. Por shqitja atyra është të sigurt. Kena shqitin këtu e kemë fabriken e qipsi që kemë bënë kontratën me ta, dhe më dhe nëjë kanë lënë dhe, fare në kanë marrë të ta, edhe ata kanë njësë veç me i marrë përdojimin, e me qmim se di se pak i ullë, shumë i ullë të është me atë që i kanë lënë ata, për si mjetë se dhe më dhe ka diferencë i thojnë, një edhe i herë gjysë ma shumë, edhe i herë gjysë ma shumë shqitën tre kjo që është për hajna se sa për qipsë. Në nga lënë 30 centa në komëti e këtu që i kanë pagua 30 centa qipsë, kurse në tre gështë 80-90 centa kërtuola që është për hajë. I shola kanë me bëndi qëse, nga me 30 centa nuk i delë kërkuj liverdia.
Mirë të ndalemi tek Pjepni, si po qëndronë në situata në treg me çmimin e ti? Pjepni një... Nuk e di, nuk ka turizm, nuk ka pas në shqitje, me thonë, si ka kënë vite tjera. Unë jam në treg, suja 5 ditë një avë, jam në treg, shu që nuk e më ka përqyë shqitje, ale ka rrasë, si çmim shumë, shumë poshtë. Për Pjepën që është dash me i provlojë, vetëm ata që i kam ba me mbulesa shumë, dhe sot, se këta që si unë që i kam pa më lua, se besoj ala kësë ka njës kujmi onë, 50 centa, Pjepën janë shumë lirë 50 centa. 50 centa, 50-60 centa në trek, sot në natë janë kënë, po është shumë pak. Dherë përveç në tokë të hapur që sot keni edhe sera, që për momentin keni kastravecë? Po, kastravecë, i kam 2 sera. I kam pas shumë bukur, dhe një moment për 2 dit i ka ka bruja, apo flak që i dojmë na, me bom i po thua s'ka metë asisen, nuk ketë tash kena metë as mi hek, as mi lan. E dhe shumë prolimi, shumë pak. Unë i kam 1300 metra ka zorë, i 300 kg, se janë kërësën aty duhet mi pas në qini, dhe një 1000 kg, dhe një tonë mi pas në shdo 30 dit, s'ka 300-350 kg, se i ka kjo flaka i ka për ngrëva shumë. Keni mund të shpërzoni më përpara, para së flakës? Po, kanë një lëtë dorë i kom pas të mira, edhe çmimi ja kanë shumë i mirë si mjetë, sidomos edhe për kastravec, edhe për patate, edhe speci ka kanë mirë dherë tash, me gjithë se, dhe më thonë, këj jashtë e stash ka njësë marë, thua ja 2-3 dorë i kanë tukë, tash nga 2 ditë ka ara i fije çmimi, po normal se dherë sa të nisim pak i fije muzej ku alla kjo turizmi, se bregdeti, po s'ka bregdeti, s'ke masna trek. Ka problem bole, edhe e bine ma shumë, e bine edhe pej për jashtë, kjo është problemi në Malzi që, do më thonë, një problem që e kena nas, s'kishte me bi Malizi me fut mren, as pej Shqipnije, as ku në dimu pej Makedonia, pej Serbit, do më thonë, e kena na tanën, as nuk kem nevoj të bim pej të tre kapo, ata janë tjerë që i organizojnë ato po. Kryesisht, si e bani tregun? Kem disa pika që i qojmë pika që janë, si kur Volila, Kovisje, e kem këtu një farë kjo vetë më shovis që i thojnë edhe taj bënë të provimi. Po edhe në trek, unë shumitë se me thonë drejten, nuk kam nëjë problem te për shumë që me thonë mu marë me pikat që i bënë kultivimin, ma shumë me i shesë në trek. Kam disa mushterit e vetë shumë që i më thirin kur kanë nevojë, po më bënë porosi, po jo me thonë diçka te për. Atëherë, një kulturë tjetër për të cilin i drejtuar si vjetë është edhe Patligjani. Si rrinë puna me të? Patligjani në jam e punoj për shdo vit. Jo, me thonë, mi si përpasi shumë të malë dhe një ditë artok. Pak me vonesë o shimit. Unë vjetën këtë ku kam shqitë, kurse si mjetë besoj që e lëllët ditë se besoj se mjenë. Pak me vonesë, tani ka ndikua kjo ku. Ele atë e ka prek pak njajt i kjoj vruja që është si tetana që i ka prek, si Pjepni, si Patatën, si edhe Patligjani e ka prek. Bostani, unë nuk kam vusi mjetë, po kam tije për disa kolekte mi që punojnë, nuk jam fort nashëm me Bostan, nuk ka lill sa është dash me lill, si ka lill vitet tjera. I ka për ngua kua me siguri se janë kenë disa ditë zeta, disa ditë ftofta, edhe ka muj me ban që atë që i ka pa lill me hel, me shici, edhe mos me imajnë, se ftoftit i përngon shumë edhe Bostanit, sikur edhe Pjepnit. Mirë do të di se sa mbështetje ka pasur si vjetë për këto kulturat të cilat ju i një drejtuar, pra bëtë fjetë për subvencionë, mbështetën mjaftuashëm, apo dim që allatë të ndryshojnë, ka pasur pika që ju kanë ndihmuar, do shta diçka më shumë. Dim që vazhdimisht është insistuar që të jetë edhe sistemi ujitjes që të mbulohet. Patën për sistem, na kanë premtua si mjetë, me gjithë se hala s'kanë pagua hala, besë që atje dhe në ngushtë nuk pagojnë. Mbështetjen për farna, duket se e kanë zbritë shumë poshtë, se ka kanë për para ka kanë mullon 50% gjdo farë që ke bon, e ke ble si specin, si bostani, se si mjetë, vitin e galumit e 30%, më thonë vetëm e kanë zbritë. Kanë qua diqka për punë hektereve, po shumë pak për hektere milan, 250 euro, shumë pak, se
5 hektar tokë është punë mi punë atje, din sektur në Malësi, pak janë si që mund mi punë mi 2-3 hektar, se s'ka dhe tokë, gjithë kush ka 2-3 hektar maksimumi. Bela mund me kanë 10 vetën Malësi që punojmë me 4-5 hektar, po e primi punë 2 hektar janë shumë, e merë vetën 500 euro janë shumë pak. Atër, sa punë në fakt të angazhim deri kur do t'jeni të angazhuar në këtë sektor, deri kur i keni edhe prodhimet tjera, do vazhdoni edhe gjatë sezonit tjetër? Po, në këtu i fillojmë domthonë qysh janarit, pregaditje, lëvrimet tokave, pregaditje patatet duhet mi pregadit. Edhe tash, besoj që kjo kohë se veror, mbaron dikun, thuaja, muj ngusht, vetëm jem të pregadit tash që i vinë lakna dhe dimni që i thujmë na, veç jem të i mil për sezonin dimëror, po me të thonë drejten, shumë janë tu refuzua, edhe shumë besoj që i bitin tjetër, në që se shteti nuk do të një më i fije, edhe shumë do të të rjekën. Se janë bon shpenzime, ajsë të mlaja sa nuk del dhe verdia të punosh, tash nuk thëmë si mjetë bela disa sene ka pas edhe qmimet mira, por nuk ka pas projlimi, ashtu që një ajtën kjo në atë momentin si ka genë vitin tjetër. Besoj ki me vje shteti ka pak ose me përkra pak popullin, se gjdo kush e din se si mjetë ka genë projlimi shumë i dëpt i petateve, ki me vje me indimua pak popullit, jo se për hektar ose për kilogram, pak të në Milani, i dhe atë faren me apaguat 50% nëse ditë se di se problemi ka gënë shumë i kesimit. Besoj shumicën, jo vetë unë po, edhe thuje 7-8% janë kene janë shumë me problem dopt. Pak kjo në asi që kanë pas problem të aman si duhet. Dim që gjithë këj kultivim kërkon angazhim të malë, dhe pse do shta me vite është lëtsuar nga mekanizme, nga sistemi ujitjes, saj përket forës punëtore, si që ndronë situatë? Po, me të thënë drejtën, dikur i kena marë punëtorë pa problemë, tash i mundon asa o ma pak se janë banë shumë shtrejtë, se disa e një punëmua, po një orë punëtori me punuar 6 euro. Me orë me të punuar 10 orë janë 60 euro. 60 euro, shumë për këtu të na, është shumë. 60 euro, plus dënë me qua, dënë me prunë, dënë me hanë, shumica janë ka mundë vetëm diqa që i duhet se zbanë me ma punëtorin se shumicën që i di unë janë të mundua me punua me familje. Se do mos kushka e pa ka shumë familje e punojnë me familje se me punua me punëtor nuk kje e verdi ma se janë bon punëtor shumë shtrejt edhe angazhimit janë të mlaja dhe më thonë të kje gjdo dit punë, gjdo dit ti duesh me kenë prezent jo me ujtis, jo me strepik, jo me me mlelë, se ka njësë në dikush me dzirë kërtuar, dikush speca dhe, ka hargjime për ditë, shpenzimet janë të mlaja. Kur jemi të këta shpenzime, ka ndryshuar si vjetë, do të thotë të qmimet e farnave, plehrave dhe të gjitha tyre preparatëve të cilat ju nevojitën? Plehrave në fillim, kur i kënë marë për pregaditën që ka në fillimi mi bu, janë kënë shumë naltë. Tash i patën patëra dhe, mirë ka pasëra disa plena që i përdorim na, ka që i s'kanë, si të mështë të kristale që thëmë na që i napim ma shumë për si ato e lej, nuk kanë zbrit shumë, e këto që janë për pregaditin e tokës, ato kanë zbrit e lëmina, e plenat janë shtrejnët e le shumë shtrejnët bitë. Atër, pak e shumë gjatë bisedës e keni cekur dhe idhim që sfida ma male e prodhuse dhe bujësor përveç klimës, kushtëve atmosferike dhe saj përket edhe tregut që nuk është i sigurt, i kemi cekur, por gjithësësi të ndalëmi pëksa edhe nga vetë eksperiencia juaj, që keni vitet e tarat e cilet keni punuar edhe jashtë të keni përvojë në sistemet të ndryshme, si është që të merët këtu me bujësi, është profitabilje, sa sfiduese është këj profesion? Unë ka që punoj vetë për vete, ka mas e 10 vitë që punoj, dhe më thonë, jam vetë që punoj për vete, jo me familja, përveç me familjen teme, dhe më thonë, jo me babën e këta. Besoj që shumë shpet do të generatër që i dvinë pas mjetës, do të merët me këtë punë. Me këtë, me to kushtet që janë sot për sot, unë rri me rini, rri dhe me mush shatarët e mi, zdoja veç mundohet me u largua se është, nuk ka leverdi, nuk ka... Dhe e le kohën atë,
ka ndryshuar shumë natyra, dhe nuk je i sigurt edhe për rrugën që i bën, a do të penrish ta shfrytëzosh apo bëla vjen koha gati me xhirë edhe të prishet ato. Edhe tregët janë shumë lire, shpenzimet shumë, shtrajti, çdo gjë është shpenzuar. Unë shoh për shembull shpenzimet në përshitor janë bërë shumë të mëdha kurse këto tonat nuk levrisin rrin, thuaj si tash 3-4 vjet njëjtë. Përveç si mjet diçka i fijim, pelata me siguri ka kanë mungesa se s'ka pas prëllim, sa është normale se ti të panë prëllim normal, besi që i do t'i të kanë katastrofë dhe me patate, këtu t'ki të le, si ka le vit e tjera, s'di ka që kishin bërë me tanë ato patate, se janë kemë mjëllë bëllë shumë, po s'kanë pas pa dikuj në si kanë le, dhe kush i ka pas rizë, ka mërë pare bëllë, besoj është tonë.